Andaj sahabët kanë tregu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thoshin si ishte të ndet me ne të bisedu, u ndal ke tha, edhe nuk folke. Kur e kuptuam, a di çka bonte? Si ishte të bisedu, fillonte të bën istikfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Vet ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o ju njerëz, bëni istikfar se unë për çdo ditë më pak 70 herë thom astaghfirullah. A kemi thonë sot astaghfirullah 70? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë 70 herë, më pak 70 herë, do të thonë më shumë. Ka thonë astaghfirullah për çdo ditë. Mos harro vllai dashur, bëje këtë prej tash. Thuj po. Pasi pejgamberi ka vepruar ashtu, unë do ta bëj sunetin e pejgamberit. Cila është ajo? Për çdo ditë do të them astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Çka do të thotë astaghfirullah? Lipi falje prej teje o Zot. Lipi falje prej teje o Zot. Fjala astaghfirullah shumë fjale ambël, shumë fjale këndshme. Edhe ai që bën istikfar, Allahu dhul Jalal ja ka parasysh dhe e pastron për gjunaheve.